pazim le falenderojmë nga zemra. A të shtëpi që përkujdeset për dekoracionet këtu në spektaklin tuaj, në këtë skenografi tër glamur, e që më shumë e glamurolizojnë, Tina Events, Drenas, Prishtinë. Saloni i grimit dhe ëndullimit Bella në Prishtinë me Iliriana Agashi, Bella në Prishtinë. Sonte, në realitet, kemi edhe diçka shumë të veçantë, sepse kur po regjistrohet kjo emision, shtunën është diçka tjetër, po të shtunën për dallim prej Bajramit, që normalisht e ka renin me qëras se disa kongi ka editu. Si mundur kjo punë? Të shtunën, jo, të shtunën i bie dikujt me na qëras, sepse sonte e ka ditëlindjen. Maestro? Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për ty, Lora, shumë urime për ty. Heaven day to you, happy birthday to you, happy birthday. Happy birthday to you! Faleminderit shumë, shumë faleminderit. O, faleminderit shumë, shumë faleminderit. Urime Lora, 120, e Bajram me tregu. Më në fund shpëtova. Më në fund shpëtova? Shpëtova. Faleminderit Lora, edhe kësha uru se çdo dita kesh vitinje. 200. Faleminderit shumë. S'ka problem, po kjo linat Lora, ti i ki 6 kongë, 4 shenë. 6 kongë. E, po të lutem. Kur do fillash ti me pjesën e... Mihrijes me pagu? Ja, s'ka problem. Mihrija pagun vet, Naimi vet. S'ka problem. Shtu që na jena dy jam na në shpe. Mirë, Naimi ta, unë pagu për Mihrije. Dy në një jena veç në shpe. Ja shpis jemi individ. Mihrije na po flasin për duet. Ti edhe disa duete. Edhe për orkestrin e gjallë. Fantastik që na solle këtu. Si bashkëpunëtor që i ke. Ada ajo pjesë më rrakë, po kështë e përfundova atë no? E po, ja s'ka problem, dhe gjatë lukëm. Kur jemi të ditë lindja 120 i the, Ahinjoni i kishte 97 vjetë, edhe ishte mirë, edhe për i thotë një shok i veti, për i thotë tha, i bofsh 100, tha. Fa, mos më bo bërka që i kesh, tha, lëshu e dërë 120, dhe se pa pare e kje, dhe tha. Si ka me tonë Bajrami diqka, sa her pa gunë që arrozë Bajrami, gjithmonë na e shenojmë aty një anjon men. Një anjon men, një plus një. Por këra pas ka qërasti dhe i heran? Jo, po thane se tyve unë spedi. Po si thore, po të duke më në bashkë. Oke, vazhdojmë tutje. Po. Hajde! Hajde, Arsimera! Po ti këtu kje për ditë lindje! A nuk i vjenë si ditë lindje? Jo, në vështë të një auru tetës Lora! A ti tetës Lora! Falimderit, Lora, u gëzafsh, që e një, dy, tri, edhe shumë të mdoja! Falimderit shumë! Po hajtë se, ju fria, keni qefë dhe ka 2-3 herë me rajtë, kishe e kemi vesh me bon! Mi u fryja atyme! Nga një herë dhe ajtë shkolla që është smurë. A po, a? O, se jo, kështë smurë. Sa herë të ka smurë dhe sa herë dhekë gjyshë ja të shkolla? Njona gjyshë ka dhekë një 4 herë. Po? E kje tjetra o smurë një 100 herë. Një 100 herë. Sa herë që mami do në më shku, dikone a më njerë të timë sësune dhe i thotë, e ka mami smurë të duna më shku dhe që i ka zhja në shkollë dhe... U krye, arsetimi hazë. Do me thonë në nuk e rej personalisht, po mami. Dyat bashkë, të si. Po, dhe që atë e një krye. Ha, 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 ha. A di nëjmë, une... Urno me ozëm, jë këshyra dhe mi gjëbonum. A di nëjmë. Shpeti, a di nëjmë, që ti që ti e ma i ribili se babi jam. A po, a? Po. E, mirë. Babi jam është në pak ma i vjetër se ti. Edhe mami pak ma i vjetër se ti dita mike. Po tash, adi mu më kanë thonë, ti shguzon mi tirë me e nga njerëzit. Po, dhe? E mandi, unë e mësu tash ashto, a bedin se jo që diqka. Kuku, adi nëjmë, unë po du me të regu që qaj këmë bo momi. Qaj këmë bo momi? Ta që akum një zmurit e pak një mësu dhe shërë me bo. A po, a? Po, mirë.
Ja boj mami ta shumë, mami, a po më jep 10 euro ta blej një kapele të harist, a vëdhen? Çkahit? Një kapele në gjyrë të harist. Harist? Harist. Cëla ngjyrë është Haris? Haris, bre, Haris, që kjo është? A, e Sarit. A, e Sarit. Haris i Sarit. Ngjyrë e verdhë dhe në shkolli, hajpe të pëllon për qeftonit Haris. Po, edhe e vë thëta, jo, vëlla tha se ki balt, shushë se ki balt. Unë e thashoni, unë e alupi babit. As babit tha s'ka me t'i dhonë, hajta shushë që atë. Ta shune u menoj isha, që ka me bobi a marë babit dë pare? U menoj isha, ku gjë nuk kam bike në men. Nisë ardhë nata, kimi ra me flejt, kur po vjen babin më njëzë, me më qupi i gjumit, me shku në shkollë. Princesha babit, që me shku në shkollë, onë e sion që tak, pikëqyri thash, babi, ta qka, a po mjabë dhe te orë ndash me të regu kush po flenë me mami, kur si jetë e këta. Praj ka që halizat, pa vë shtregom. Vë shtregom. Po unë i vorë aparit, mas pari. Ta boj, babi, ta qka, tha me mamin, kur si e ti këto fler, flej ju me! Grejt ke pas, i ti ka dhu. A jam më rishtri, gajde, u që ma ti me hongër më njës. Ta është ta mani mi ula aty, kur për thëtë mamin, tha, ma ka marrë, tha, kirin marimonga. Jo, pa po jo, mamu, ne po kuptaj që lejle ku i bjen beben. A mo marimonga kirin? A mo që shumër marimonga kirin? A e ta janë isën me kesh, ku babi që aty pak si nervos, e kish mua një punëtor tri, edhe aj punëtori e kish pysa, a ka mune rogën, kjo i ka thonë, njëherë 300 euro, ma ndej ma vonë, bo 600. E mirë. Aj punëtori i ka thonë, a një prase, unë e vi me punu ma vonë. Kur? Kur të bo 600? Kur të e kish bu babi nervos, e ta shumë mu dhemë, ke? Ta shumë me disponu, babi, na një pjatër gëj një barcoletë. Ta është një kënë, ta është dy shokëvave, ta është një kënë qëllë, kitri u kënë padhëm, ta është kjo qëllë me ngutë këto atë padhëm, i ka thonë ej me që ka pilon t'i dhëmë, kje ka këqyre ka bo me gjellë. Që qërë zëtët që mo qëllën këtë qëllë s'ka? Se me gjellin kështë lëllon! Se jenë konë nja! Nja, nja, dhe! Nuk janë mu, nuk janë, asa që bajram, sa është mu! O, që që bajram! Që bajram! Raimando, Raimando! Edhe njo nërdi! Nërdi është njo! Nëjse, shkoj babi në shkollë. Shkoj po abim punë dhe mami po merë mu me shko në shkollë. Ta shë po më kjerë kur po vëzitim, a o qëto barë edhe me neve, një kjerë tjetër, pak ma i madhë kjo mami po qëllë dritonë, thëtë, o shofer, po të rjedhë diqka pi kjerit, a i heqë atëm, kjo prapë, hej, po të rjedhë kjeri, o shofer, a i heqë, edhe në ishtë nga po, kur po afromit i semafori, po ndalimi, kur kjo mami po qëllë prapë dritonë, thëtë, o shofer, po të rjedhë diqka pri kjerit, a jo këfi tha, o t'i zoj, tha, unë jëmë cistern, tha, që i laj me rrugët. Ne i se ki një shku në shko, po hinë klasë, kur po hinë klasë, a vina i shok jam beni. Po? Po, e ja kishtirë mësu si apërën. Qërë beni lëvëra sa? Beni, jam, shok jam i klasë. Po? E, ja kishtirë mësu si apërën. Atina i ka ardhë veç mami, atin edhe mami u përloj këti shka me mësusën. Edhe unë e prapo jo, ben, e pësi s'ka ardhë babi, kur tha babi tha është në borgë. Tha është pëse o ben në borgë, tha kur e ka kalu ku finin tha me kamion, i ka thonë a i doga njëri, a ki di shka mrena në kamion, a i ka thonë po veç një sendveç, ka thonë qële ta shatë të tonë kjo kamion për një sendveç, kur e ka qëllë dhe në ka po një elefant me dy copa bukë. Kiko ka mërë elefant, kiko ishton, a ti po më tregan mu me qka e haun e sendviqin, a? E kish marrë ta shkjo mami një sharë vete, veç u përlakje me mësusën, ja vëjke mësusën tha, ku pe din që ka kopio e zdi qka në ikni, ta shë mësusja pi thot tha, o tha beni ullërin ullën me zemrushën, zemrushëja është në zonë se e mirë, edhe i ka bo 4 detyra, detyrën e 5 se ka ditë edhe ka shkrujt nuk e di,
Ta po e, ta e bini, ta i ka bo. Njëta dhe tyra vesh në fund e ka bo as on. As on. Ti thom o ben, po thom kur do në me përmirësu qatë nesh, matematik, ta shumë shpejt, ta shpo kur, ta sa të mëri, ta me marrë ditari. Sa të mëri me marrë ditari? Nëjse shkoj mami i beni ta shumë, susja shumë nervaz, po fillojnë anë amësimin, kur përpa, ben, qënë kom, ko shë ka zbëllu Amerikën? Kë u nalë, tha valla më shumë, se tha nuk di, tha unë e jo, kur aja nisim i piskat, i piskat, ku në ata ka i drejtori, dhe qka u bo, qka po ndodhë, kështë, susja pi thot, a pe përsta benin, ko shë ka zbëllu Amerikën, kë për thot, nuk e di, qësh, unë e jo, a i drejtori për kështë, për kështë, thot, le, djallë në ratë, në është ta se ka zbëllu, ke? Po më shqipit. Ne i se orën tjetër kina pas biologi, edhe ta shna pimsojnë a kafshët, edhe tëndër kafshët edhe majmuni, edhe unë për avojmë suse, a i thashe që sa lojet majmunave ka atë që anë të mdhaj, ta ka shumë loje, ta po në kinë, ta o zbëllu, ta që ma i vogli, ta që që i ka që atë, ta shë a i madhe, a jo unal, unal, ta po tha majmuni, ta mi madha, për a fërsisht, ta që i ka që sa une. E në mësusa nuk ka majmun më të matë se ti, a? E më ndi, kina mësu ata që ka mordë me të trigu. Kina mësu gjëgjëzat. Që gjëgjëzat? Po, kam tja i kinsu gjëgjëzat e? Jo. Jo, a? Jo. Prime, a? Sa ti ke mësu, a? Unë i kam mësu. Hajde, thuma një. A, po, gjëna i më kam mësu. Qa një, për shak. Topi zjartë që ndrënë në qelë dhe ngrohë tokën plot me reze. Nëse në qast, a i mungon dhe gjithë tokën ftoft tje ka plon. E dini se kush është? Jo. Djeli. Djeli, bravo! Djeli! Që një tjetër. Për mbi urë, unë që ndrëj dhe dy brigjet i bashkoj. Me tri emrasht. Me tri shko një emrin e ka, e dini se kush jam? Jo. Unë jam Naima Bazi. Jo, jo! Ura! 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 E ta zdo shumë rrash. Plot me libra e fletore, plop sa ngjyra dhe vizore, në shtëpin unë qëndroj prej shtëpis dherë në shkollë. E dini kush është? Jo. Qanta! Qanta me libra! Me fletore! E të mërë në tregu se kjo ma ira, është nga me qanta, shkojnë anë shku, edhe mësojnë gjithë shka. Natë një një, natë një një! Thank you.
Kemi kaluar në një moment tjetër, përsëri lidhemi me Kalemin atje. Regjia? Alo? Alo, Nalem? O, Kalem, po që shje? O, to nga tjeta se më kesh pas morë gjumi, kesh për pak të fjetë. A po, a, mirë shumë. Qka dëgjova më rej se konë Shqipniti? O, kesh një djohë detë najme, e u ktheva, e kryta dë pune. E, qka lypa atje? U ktheva kënina. E, qka lypa atje? O, kesh se bleona që rejtet, janë rejtë që abanin, na e mjë këshin prish dhe ceva, dojë këshin blokue, na mbeti kish po, se si që kodoj ke ujtë kuqyshe, tani janë roa dhe ceva, janë gjitha pak ma gjona dhe sene që shto. A janë rejtë? Janë rejtë që mirë, tash pi që kodojnë për marak cevat, e mora bleonin e lojta pak, e në rejtë që veq i vizlek e klima dërdunës. Se shkanë go falotin, mu i kjeta të e si shkanë go dërdunës. Se t'ja dhe i lonë kur ja u regulon banjë të tanë? Po do t'me lobe na imë se s'kish po suj hec, e ngrota si shkan lo që nja dy muje dhe kur ta kry njeri punën, do t'mi përvua apo ko shtypje bëlla të banjë, apo e ngrej, së duhet e tani me përvu bëjlerja për nëzhen mira jua, mi ishte që të puni ko. Të birë, ti e lojt e bleunu? O, vallo, e na imë e kum lo, e kum fërku, e kum nrejt, veç i vizlej ke kimja. E ku mor, e ku më dhonë gusës, se edhe gusës kësh pas dit me mor. E s'ka o sa jo me mor gusës? Gusës, hajtë se të mësej kër dvin, kër dvin kësot, mësej, e meri lonë dur dhe mbrylla njëherë, shoket të pusht e fërkën mirja, hek pëkes, jashti dyherë ujtë në gojë, dyherë në hunë, edhe për më rakë, sa kësa lërë, mës tani ma. E valo, edhe mu më ka prins një banjo. Sa fa lyp me orë me ma regullu, edhe me ma regullu e me t'lame, me krejt. Me t'lame, me krejt, a qysh, a kemo lo vestjara dhe mirinja. Ja, vequne, sa unë e kam banjën personale. A, atë pas me më pënosh, atë pas me shalamadika dhe gajtës po gutë me hesh. Jo, valoj në em, mëse pas ka të... Vi pa problem t'lojt në rejqit fërkëj, mrena jasht pa problem. E që shi lona, bon më ma smigu pak. Veç, sot për e su kime ka da gjuj sa puni nga dytër her, kime gërë musme kohë. Ewe? Loj, me shëm pën, mrena jasht, për vishme kohë, vishme kohë kërë. Për mara kime u kërri puna. E sa kushton qmimi me loni fërsen? Po i valoj për gjenoze e kem 50, ne, 50 euro, po... Për gjoll, që është mullam u godit, se gjenozeja burë të qashtë qa që ka fikë smimin, së më godit është me ta. Për ju e një IT dhe pak ma shpenjë, që kini pak ma shumë pare. Apo, a mirë. Te uta po vetë, po se te kom një halë, kejtë moshku i qipi i këshyri, po më duke në si femna, që ka me bon? A, valoj, edhe të uta pas ka nevoj me shtin tësh me lo, pa. Bima një jo dhe thonë kësë në Gjermani, ta lojt, ta shpeloj, ta në reqi burse, frik pas ka me rojnë hullet, për të shohunet. Po, kjo dhe për lyp një hullet.
Po ti ko gjeni falundes ti ona em po e qelloj matun pa na fog burr. Kam e bon. Hajde kalem. Fem nacion Zoja. Zoja. Përshkrumi me fjalë. A fem na nem qof Zoj. Mos harrosh ka po të kalemi. Fem nacion Zoj. Aja femën që i ko 5-6 frajera për dit del metal dhe asë një unë nuk e të rëthën. Qaj është femët? Në të kemë kriterat për qyshbre, takohet me 5-6 me shkuj edhe nuk bën të rathi. A nuk është rathi, ajo është qep unë. Ta rova me zveta, a ke morë vaksinë e lojnë? Po. A ke morë poshtë anajtë? Qysh poshtë anajtë? A në ku kanë kratë? Ha. Jo në krap, psa ko lidhja? A, ke shlidhe në emë se ne po me morë krap, kur era nërsjetë lasë këtë vitë. E në ku? E me porën, për amë ndër një krap, edhe dytë një një krap, dardoran s'ki nevoj me përdhur më kur dilë prashit gjithë ditë në kësit, kur era nërsjetë lasë vjenë. E në ku? E, me po me kohë me morën ku, kur më morim asë po t'kapje ne. Ja... Edhe e kesh një të mirë që niksin e porë kur ta mesh kukë fenës pja hëpshe ire. Pare niksin. Pa mirë. A dytën kur përmeshe edhe pja hëpshe ire edhe zhurme. Qatë mirë e kesh shkobur të me shlirë, shtrinjo. Asë një mea zhurme a kesh kërë e zhurme. Shtimish. E ti a i ke marë vaksinat? Unë e jo po... E kam një djollë të lavet në farë në zirit, në myti e rakombe, komba o shtelë dhe qove për mor një kësin. Ja la në kra, është mje këta lajve e pjanë kombë, se në myti e rakombe, burë, heqa që të erbile, t'lajnë e rahatë. Por? E une, kështu të vetë një mes e ti doktor, thash mes me mor për tuta për më qojnë burgu, se bët për tuta me mor, bredu. A një dhe, po burgu për burra është? Po që ata që jo për burra, s'pum shkua të në emse, t'kish pos veç gra të... Kur asit dit liris kisha ne. Ani që shpokallon atje, kur do në me ardhë? Po e jorë dhe një mona e mu, po hajtë se notën e mirë se shimi kësmet joven tjetër ato. Notën e mirë. Buq. Buq e ki.